A e dini se cilat janë objektet më misterioze nën ujë? Të paktën një herë në jetë jemi bërë kurioz se çka ka nën ujë. E tashmë ju tregoj disa prej objekteve që e kanë çuditur njerëzimin. Atlantida e Japonisë quhet një qytet i lashtë nën ujë. Ekziston një ishull në Japoni që quhet Yonaguni. Ezhitësit e kanë gjetur një objekt gjigant prej gurit që duket i pabesueshëm. Terasa, rrugët dhe muret duket se kanë qenë të ndërtuara prej njeriut e jo prej natyrës. Por disa ekspertë besojnë se mund të jetë një qytet i lashtë, i humbur, aq i mistershëm sa që e kanë quajtur Atlantida e Japonisë. Por a është e vërtetë apo është thjesht një lojë e natyrës? Këtë nuk e di. Një UFO gjigante nën ujë është objekti misterioz që e karakterizon detin Baltik. Në vitin 2011, zhytësit e kanë zbuluar një objekt që ka qenë 18 metra i gjerë dhe 4 metra i lartë në fundin e detit Baltik. E ka pas një formë rrethore që është duk sikur një anije që ka qenë e futur nën ujë. Shumë njerëz e kanë quajtur UFO nën ujë, por që është një mister që nuk u zbulu as edhe një herë. E po shkojmë pak te Egjipte. Jo për piramida. Ekziston një qytet gjigant egjiptian që u zhyt nën ujë dhe duket që dikush e kalon veç dia. Thonis Herakleon ka qenë qyteti i lashtë tregtar që është gjetur nën ujë. Objektet tregtare nën ujë janë zbuluar po ashtu nga zhytësit dhe statujat gjigante që kanë qenë prej mermerit dhe granitit dhe kanë pas shumë simbole fetare. Aq kanë qenë të ruajtura mirë sa që duket që dikush i ka vendosur tja e nuk ka qenë të humbur aq sa e vite. Dhe është një qytet i humbur shumë misterioz që nuk dihet për të. E ju çka mendoni për këto objekte? Hajde komentoni dhe na tregoni. Për më shumë informacione, klikoni në kanalin ton Molt TV.